Një sasi tritoli ka shpërthyer në orët e para të mëngjesit në aksin rrugor Fushë-Kruj-Kruj. Është e paqartë se cili ka qenë objektivi sulmit, pasi sasia ka shpërthyer në mes të lagjes Zim-Zeneli të qytetit të Krujës. Nga shpërthimi është hapur një grop në rrugë dhe janë thyer xhamat e disa banesave e bizneseve aty pranë. Po hetohet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Andi Shota sjell më shumë informacion. Andi, të përshëndes, cilat janë informacionet paraprake lidhur me këtë ngjarje? Përshëndetje. Kjo mbetet vende nigëm, pra objektivi i atentatit i sulmit me lëmë trasë se i cili u regjistruar rreth orës 2 pas mesnatë, pra në aksin nacional Fushë-Kruj-Kruj në afërsitë lagjës Zim-Zenel. Duhet theksuar se nga shpërthimi ka patur dëme të mëdha materiale në bizneset dhe në banesat të cilat ndodhen në afërsitë të vendit të ngjarjes. Por si që thash, mbetet ende e nigëm, pra se cili ka qenë objektivi këtij sulmi, pasi lënda plasës se ka shpërthyer në mes të rrugës. Dhe nuk dihet nëse lënda plasës se i ka qenë vënë një automjeti i cili kalonte në këtë aks dhe lënda plasës se ka rënë, apo është mesazh për ndonjë nga bizneset apo banorët të zonës. Ndërkohë, policia ka pasur të shoqëruar, janë marrë banorët në pyetje ose ka rruga kamera sigurie apo nuk kemi ende informacion? Faktikisht janë marrë disa banorë në pyetje, pasi forcat e policisë pra kanë qenë gjatë gjithë natës në vend ngjarje, janë marrë disa prej banorëve në pyetje, por kamera sigurie nuk ka, pasi një kamera të sigurisë pra cilat filmon në ambientet e jashme u hoqen gjatë operacionit Fiat. Por mbetet për të parë mbijim nëse kamerat e brendshme të këtyre bizneseve pra kanë fokusuar ndonjë material të vlefshëm për hetimin dhe për zbardhjen e kësaj ngjarje. Mirandi, të falenderoj për të gjitha këto informacione që përcollën në studio.